Për zotin Basha, se kush s'ka donë procesi reflektimit të tjerë? Spari njëri është shumë e rëndësishme që fokusin të mbajmë sot tek mosardhja e kryeministrit për kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për mocion me debat për rritjen e çmimeve në Shqipëri dhe së dyti edhe kërkesa e një grupi tjetër deputetësh po me të njëjtin objekt. Shmangia që i bëhet kësaj kërkese, që është kërkesë kryesore sot nga qytetarët në gjithë Shqipërinë, tregon papërgjegjshmërinë e qeverisë. Në raport me kryetarin aktual të Partisë Demokratike, pa diskutim që grupi parlamentar nuk është ka në ndryshim, nuk është një çështje ultimatumesh, afatet e thënë janë afatet të kërkuara për të bërë zgjidhjen më të mirë për Partinë Demokratike dhe pa diskutim për opozitën në Shqipëri. Besoj që kryetari i Partisë Demokratike do të dorëhiqet për të hapur rrugë zgjidhjes problemet që ka Partia Demokratike, një krizë të thellë, një krizë besimi, një krizë edhe strukturash, por që vjen për fat keq, nuk është, e kam thënë edhe herë tjera, nuk është se më vjen mirë që e them këtë, por vjen kryesisht dhe thelbësisht për shkak të mungesës besimit që kanë qytetarët shqiptar tek Lulzim Basha personalisht. Kështu që ne do të kështu që mos u shqetësoni se nuk ka kushte të tilla, nuk ka për të pasur të reqe, ka për të pasur mesa shoh dhe lexoj politikën do reqe. Faleminderit.